Nëse kalim ke Sazanit. Është është më e bukur për t'i dalë para tjetrit, për shembull, ti thua po ti që ke komunizëm. Po më bëje me dakor. Ti futesh fare në argument. Dakor. Shpresoj shpresoj të gjej komentet tonë në Gujbi. Okay. Se fillojnë ato që zgjohen. Jo, më kjo të ndalem tek tani që u pordhëm nga armatimi, u pordhëm edhe haroi këtë. Më le mos ma dridh më muhabet, pyetja është mos ma ngatro pyetjen të paktën. Pyetja ishte shumë kështu. Tash i kalojmë ke Sazani, se Sazani ishte shumë i rëndësishëm. Ky investimi tani ku investon një emër, pavarësisht se sa drithije ka kënë vetë vete, sepse ka ca drithije të frikshme, si shdo Amerikan. Si shdo biznes i malë, si shdo Amerikan. Të le nuk tje pa të shien më të mirë të gjës. Dhe unë e kuptoj i rëtimin e shumë vetëve, po se kuptoj si janë rritu për këtë pyetje që bona për para dhe i rritohen se po investojnë njoni lekte veta në atë ishu që se besoj as 1% e 2% e shqiptarve e kanë vizitu ose do të vizitone në i herë, mund të vizitojnë të ashi kura i të bëhet si investim, më kuptove, dhe naturisht mund të ketë shumë loje investime, shumë loje idesh që çfarë mund të bëhet aty, të kuptohemi, por kur thonë ai që hudh parat, ai ka edhe mundësinë e fjalës se çfarë do investoj, se këto tjerat janë prralla, sikur ta boshim ishullin kështu ose ashtu. Sepse nga vitet 90 për shembull, ndoshta ti se moment ose se keni gjuhë, po ishte një nga fjalët ishte që nëse ishën e Sazanit do ta kthenë një kazino gigante siç i kishim menuar ne, gjoja që i kishe Greqia, Shqipëria do jetonte, ato prallat e 90-s. Pra, shifën e kuqe, man. Pra, qysh në si po djesh i kile zhiv të kuqe Sadamit të latën Flori. Bravo. Pra, qysh në 90-ën, qysh në 90-ën që kishim dalë gati gjithë komunist nga ajo që u mos na merr pronën tonë, masi